Kena një të femnës, që është Juela, edhe një të moderum, që është Përthim Lumi. Gjeni na që s'po ta rras ma Shëndriti, e? Selin s'e kam gjetë. Ta bani dje Shëndriti 8-2 s'po ta rras ma. Versioni i Rogertit, ofendusja, numër 2. Ti jo, ke ke qatë dje vetëm me Selinin duke u degradu Kurse Mirin s'e kam gjetë. Vetëm Mirin s'e kam po gjetë. Po djersisje nga sikleti me Selinin. Jo, është po munoheshe i shkreti ku e ku me i nxjerr naj gjë me siklet. Jeme që është Po munoheshe ta nxjerrë me zarf zi të reagonte nga sikleti. Është lëkura jeme oily, jo vlla, oily skin. Nga s'ka dalë djersa. Ja, tani ishtu. Nga s'ka dalë djersa, se vetëm fytyrën qifshim. Kush e di nga e djersit? Nga sikleti. Kush e di nga e djersit nga sikleti? Se vetëm fytyrën qifshim. Po ça do bësh? Do humbësh në betejë, ça do bësh? Po jua fal ju atë betejë, ça do bësh? Po çika. E morët ju atë betejë. Unë të paktën vlerëson publiku që isha tek ku, mund flesha gjumë. Po erdha këtu me nejt mrena kuçedrave të armiqve. Do Delenisi për ditë si dje. Erdha unë e ju shpërndava. Si dje do Delenisi për ditë. Do i humbësh. Po, e pranoj, po, më kishin lanë. Kishin lanë, e pranoj. Po s'ka problem, e pranoj. Po kjo pra tregon lojtari. Unë s'kam frikë me ardhë aty. Jo, jo, s'kam, kam mbaru punë me ty. Juela, ke dalë për mu nga shpia. Do të breshka. Bosun, ça do bësh me do? Qaj ti përdore ty. Edhe pastaj do habitesh, ua, si ma përdore. Luft me breshka. Se ti atë lloj strategjie ke o Selin. Ti shkove i besove lehtë me një njeri që është kundërshtar Aja si pyetje, Edhe ti shko, edhe ti shko i trego gjërat e tua. Se me sa koherencë se di ti. Vetëm ti. Ty të kam. O, Juela, sa herë flet ti vjen gjumi. Ja ku pyka, po. Sa herë flet ti vjen gjumë. O, piciruke ti, që bën mu si naive. O të vdes unë, për naivitetin tënd që s'ekziston. Shko dhe i beson Rogertit gjërat tua për t'i folur një njeriu që nuk ça nuk të ka thënë këtu, ça, do me thënë gjitha të zezat ja keni bo njëri tjetrit. E ça i thash unë atij? Ça i thash? Thu, pyet atë. Ça i kam thënë? Pyet atë që direkt i bëri debat. Ti, Ça i kam thënë mi? Ti që... Po thot për informacion që jam në për babin. Ti që ju beson njerëzve. Ça i kam thënë mi? Pse të djeg? E di ti që i ke thënë dje? Jo, s'e di. E di shumë mirë. Thuje ti, pse do ta them unë? Tregoj unë gjërat e tuja. Kemi folë shumë, prandaj nuk e di për ça e ke. A ke thënë që për Selin flet vetë Selin? Fol pra, hajde. Po, ke kam thënë shumë gjëra me për cilin e ke. O Juela, për cilin e ke. Po jo, moj vajzë e dashur. Ti shko dhe fol me një person në tone diplomatike. Nuk e kuptoj pse. Tone diplomatike me Rogertin. Edhe pastaj bën ajo sikur vetëm ti do reagosh ndaj ndaj sfidës, se ne tjerët ne nuk kemi emocione. Ti e bëre reagimin. Po ti s'e pe fare mi videon tate. Ti rrëm neve hajde Juela hajde hajde Juela s'u kerde fare. Që prishe sfidën, edhe ti për show, si do bësh aty si si një vajzë, nuk e di e Se nuk e lat një minutë dje rahat, gimbo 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 gimbo. Fërkut barkun kur pat, fërkut barkun kur pat, oh, fut ajo tjetra puka. Po ik moj. Po ti s'e përmend gimbon, po e përmend gimbon. Individuale, Ti s'e përmend veten, po e përmend gimbon. Edhe shifet, kur ta kam thonë unë çfarë veprimi ke bërë. Brikena, faleminderit. Brikena, faleminderit që kujdesesh për dashurinë time se tatën e ke në plera. Faleminderit. Faleminderit e respektoj shumë. Faleminderit që run qirin tim. Debatet e mia, s'ke shans, në rregull. Ka shif ato debatet e tua. Të shohim, të shohim, siç i the dje Shëndritit, siç i the dje Shëndritit, sot do e grim Brikenën, ta shohim a do e grim Brikenën sot, me qenë se i ke ja ke thënë dje Shëndritit, po, te krevati ja ke thënë, të kam gjumë, me vesh mirë. Unë kam thënë do e grim Brikenën, kam thënë do e grim Mateo, mi budallaqe. Kur dëgjon, dëgjon se ç'është për të dëgju. Kam thënë do ta bëj Mateon copë, me o Brikena, o tralala. Po kur them që s'vjen Big Brother, ti ke probleme, mi o gocë. Hajde mi silli veshët Big Brother, mi o gocë, ku je?